Dita e sotme shënoi ditën ndërkombëtare të pronës intelektuale dhe ligjin e të drejtave autoriale i cili në shtetet evropiane funksionon ashtu siç është më së miri. E tek ne, edhe pse hyri në fuqi në vitin 2011, çfarë po ndodh me të? Tani në Kosovë ka dy organizata të cilat mirren me mbrojtjen e të drejtave autoriale, APIK dhe VAPIK. Edhe pse hyri në fuqi në vitin 2011, çfarë po ndodh me të? Tani Kosova ka dy organizata që mirren me mbrojtjen e të drejtave autoriale, APIK dhe VAPIK. Deri ku kanë arritur dhe çfarë po ndodh me këto organizata? Për më shumë detaje kuptoj materialin në vazhdim të përgatitur nga kolega jon Maki Bajrami. Pas vdekjes së yllit të muzikës pop Michael Jackson të drejtën për ripërpunimin e albumeve të tij, e bleu kompania Sony me një vlerë shumë të madhe të parave, vetëm një pjesë të fonetikës. Ato para i mori familja e tij si trashëguese, e përcaktuar më parë. Kjo ndodhi pasi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës respektohen të drejtat e autorit. Njësoj nuk ka ndodhur edhe në Kosovë, madje tek ne veçohen rastet kur janë shkelur me të madhe të drejtat e tyre. Një i tillë është rasti me stupcat. Ata para pakohe kishin bërë ankesën nga Semra.com, që dikur kishte prodhuar CD-t e tyre, kishte nisur postimin në YouTube të skeçeve të stupcave, në të njëjtën kohë kur edhe stupcat kishin kanalin e tyre. Kemi edhe të tjera të shumta kur shumë këngëtarëve dhe artistëve në përgjithësi u kopjohen këngët, përpunohen pa lejen e tyre, postohen në YouTube të njëjtat nga kanale të ndryshme të pa autorizuara, duke i dëmtuar ata në mënyrë financiare dhe morale. E sot është pikërisht dita ndërkombëtare e pronës intelektuale, e cila në vetë përfshin pronën industriale ku hyn patentimi, që vlen të kujtohet se deri më tani janë bërë rreth 15 patentime apo regjistrime, dhe të drejtën e autorit, që përfshin veprat letrare dhe artistike, novelat, filmi, muzika, pikturat e të tjera. Po, si e gjenë Kosovën kjo ditë, ndryshën nga vitet e më parshme, tash Kosova e ka ligjin për të drejtat e autorit dhe të drejtat e përafërta. Ky ligj ka hyrë në fuqi në dhjetor të vitit 2011 dhe që nga atëherë u lejon personave të cilët mendojnë se ju është shkelur e drejta autoriale të ngrën padi në gjykatën kompetente, në gjykatën themelore të Prishtinës. Të gjithë personat duhet t'i drejtohen asaj. Nga kjo datë, shkelja e autorit është edhe vepër penale. Artisti nuk mundet me shku në gjykat me padit derisa nuk vjen te ne edhe nuk e dëshmon që ka nga ti, është produkti ti, teksti ti o produkti ti, dhe më thonë, aj neve duhet me na dëshmu, na duhet me verifiku, për ajo mu bo prone ti. Kur bot ajo prone ti e artistit, ne jam mbrojmë të drejtën e ati. Është themeluar edhe një task force e cila ka pas për qëllim të luftoj piraterin dhe falsifikimin. Vitin e kaluar janë ndërmarrë disa aksione për të minimizuar praninë e CD-ve dhe DVD-ve kopje dhe për të ngritur vetë dijen e qytetarëve për këto të drejta dhe respektimin e tyre. Kosova tani ka dy organizata, të cilat për rol kanë mbrojtjen e autorit, APIK që mbron të drejtat në fushën e muzikës dhe VAPIK në fushën e videoprodhimeve. Këto dy shoqata janë themeluar me qëllim të menaxhimit kolektiv të problemeve që mund të hasen nga artistët e të dyja fushave. Më thonë, ne si artista komponojmë, shkrujmë muzikë, i bojmë këngë, edhe ato këngë përzojmë na i të frizon dikush, këngë të qojnë në për lokale, në për klabe, në për diskoteka, në për radio, në për televizione, ndërsa kërkush nuk ja mbron të drejtën e ati, e në këtë rast i vjen, kërkush nuk ja kompenzon qatë mund, ose punë që e ka kryu artisti, me materialisht me pare. Në kjo APIK-u miret me administrimin e asaj punë. Edhe shkarkimi i filmave në internet nga webfaqet të pa autorizuara, të cilat nuk ka një marrëveshje me krijuesit, është shkelje të drejtës së autorit, është pirateri, që për kinema në ABC është problem kogja i madh. Unë shpresoj në generalitet task force-a apo mekanizmi që do të mbron apo do të mbron funksionalizimin e ligjit për të drejtat autoriale, do të ishte i mjaftueshëm, sikur dhe mos kishte probleme dhe në këto alternativa të tjera të kanaleve që po downloadon një numër i madh i filmave në për cilat neve të gjithë jemi dëshmitar që shumica të rinj dhe ato i shfrytëzojnë, edhe pse ne mundohemi që në kohë, dhe kjo ka qenë si rezultati gjithë kësaj pune apo gjithë kësaj dukurie që neve na ka pengu, që ne të merremi edhe me një angazhim shtesë
atë mundohemi që të sigurojmë 99% të filmave që për bugjetin e kinemas në të shumëtën e kohës ka qenë e vështirë në mënyrë që filmi tjetë në kohë para se tjetë pirat apo para se filmi tjetë konkurencë jo lojale. A faktikisht, konkurencë vetë fjale, konkurencës jo lojale, tregon se sa e dëmshme ka qenë për funksionalizim të rregullt të kinemas, sa shumë e ka dëmtu të drejtën autoriale. Të pak kënaqur vazhdojnë të jenë artistëtan të cilët pavarësisht ligjit në fuqi, tashë 3 vite, atyre po ju duket sikur nuk po arrihet gjë as me të. Atër ka ekzistu Sokoj, ka qenë për kretë i Jugoslavin. Tolla që në ka dhonë, dhe me thonë, drejta autoriale ka qenë një zakonisht mira dhe duhet tjetë, pa tjetër duhet me qenë. Që se duhet në bëhet e drejta, truhet kanga, truhet vlera. Unë me ndojë se është një punë, një zakonisht e madhe dhe shmushme. Kështu që kështë adasht edhe në Kosovë, kjo të vjenë sa më shpejt të aprovot. Unë kam dëgju, vjetë kam dëgju që është aprovot, po sa është punun këtë drejtim, unë nuk jem të vrejtë fare. Zyra për të drejtat e autorit në kuadër të Ministrisë së Kulturës tashë 3 vite po punon për të përmirësuar gjendjen në fushën e të drejtave të autorit. Pra ligji cili ka hyrë në fuqi, nga e moment personat kanë mundur të kërkojnë të drejtat e tyre, autorët apo muzicientët të ndryshëm kanë mundur të kërkojnë të drejtat e tyre. Krijuesit dhe artistët tani e kanë mundësinë e tyre që të bëjnë menaxhimin kolektiv të drejtave të autorit. Ndërkaq është viti i dytë që Kosova shënon këtë ditë, duke organizuar aktivitete të shumta. Këto aktivitete për pilimi strategjive dhe promovimi të drejtave për pronën intelektuale janë mbështetur nga Unioni Evropian. E ju mos harroni se për krijimin tuaj artistik keni të drejtë për gjatë gjithë jetës, madje deri në 70 vite pas vdekjes. Prifer.